20 vite interes në Kosovë, vetëm nesër, vajt 89 cent, lëng multivitamin 89 cent, dramstik pule 1 kg 1 euro 99 cent, kaçkaval për pizza kilogramit 1 euro 99 cent, chips 59 cent, sardine 59 cent, deodorant 1 euro 75 cent, detergjent për rroba 8 euro 99 cent, mbulesë divani 6 euro 99 cent, tenxhere 3 euro 99 cent, trener katroshme për meshkuj 4 euro 99 cent, unihope për femra 89 cent, Interex, 20 vite, ekstra lirë.